Siç e paralajmëroi më parë, kryeministri Edi Rama doli sot në një komunikim për mediat lidhur me protestën e studentëve. Në një konferencë e cila zgjati për më shumë se 2 orë, Rama i bëri thirrje për dialog, duke thënë se vetëm në këtë mënyrë mund të zgjidhen problemet. Por kjo deklaratë nuk gjeti mbështetje nga ata, të cilët më të vendosur u shprehen për Tirana Today se nuk ka negociata pa plotësim kushtesh. Ndërkohë, në fjalën e tij, kryeministri krahasoi studentët me Partinë Demokratike, duke thënë se Çadra ishte i vetmi rast kur nuk u planua të dialogojë me qeverinë. Kryeministri Rama ju krahasoi me Partinë Demokratike, se nuk negocioni siç rasti kur ju hynë ata në çadër. Po të doj negociata kryeministri jon, le të vi këtu tavolina aty është dhe do i bëjmë negociatat me ata në shesh të burrave këtu. Sa pika janë gjithsej që ju përkërkoni si përfundim? Janë 8 pika, janë dërguar. Gjithë pikat e tjera janë shtuar nga forumet partijake thjesht për të bërë thjesht për të na përçarë neve. Dërguar. Është më e rëndësishme. Ulja e tarifave dhe përmirësimi i kushteve në konvikte. Ministri Rama duhet të bëjmë mbledhjet e parlamentit në Facebook edhe ndoshta dhe mund futet edhe Lundin Basha në live, edhe do jetë më mirë për shtetin. Studentat janë këtu, ai po diskuton me njerëzit e fresh, ndoshta, por me studentat jo. Juve do të pranoni të uleshit me të? Jo, s'ka negociate, janë ultimatume. Në skemat vjetra qeveritare, kuptoj, i kemi panë edhe me protestën e teatrit, me protestën e banorëve të Astirit. Qose një përvajsia jona shkon atje, është sigur që ose do i ushtrojnë presion ose do t'i bjenë mënyra tjera. Ne i kemi kërkesa tona shumë qarta, nuk kemi çfarë diskutojmë me Zotin Rama. Ne do rrim këtu deri sa kërkesa tona të plotësohen. Jemi shumë qartë në ato që duam dhe kaq. Opozita ka hallet e veta, ajo mendon vetëm për pushtet, ndërsa ne kemi tarifa që s'po i përballojmë dot. Ajo tarifa shtesë ishte komplet absurde herë. Vdes ta politizoj situatën. Këtu ne kemi thënë disa herë, ai atje duhet bërë monolog, jo dialog. Ne kemi thënë disa herë, nuk ka dialog, nuk ka negociata, vetëm plotësimi i kërkesave. Gjitha tjera që bën aji janë palavra. Po me partitë demokratike, socialiste, LSI-së, nuk na duan më. A ti bravo i qoqë që ka gjithë ato opozit marume, po se besoj se jemi njësoj më ato, s'ka lidhje. Kryeministri lojnë fjallësh, themi drejten, me të thënë drejten aji me fjallët është i mirë. Ditë më thënë edhe të flasi edhe me kunja edhe pa kunja, po që kur i thonë tjetëri që ti ke 8 kushte për të bërë, ato nuk ka nevoj fare për dialog. Do të vëndë një kaos tjetër për sekretarit, sa mund, ato sekretarit, do më thënë, jam më... Nuk dhe të përzjet politika në këtë mesu, nuk e di, pse vazhdo në thot ashtu, në basë do nga përçaj, nuk e di, po... Për mendimin tim politika do t'jetë largë. Nuk duam dim fare se çfarë po thot ai live. Jemi këtu, kërkesat janë panegocueshme, as dialog nuk duam, duam vetëm plotësimin e kërkesave. Ne do jemi prapë nesër këtu nëse kërkesat nuk plotësohen.